Sa ndikim ka pasur Sali Berisha në listën e Partisë Demokratike? Zero ndikim, Sali Berisha është një nga antarët e kësaj, pjestarët e kësaj liste, por në Partinë Demokratike është lideri historik dhe i pazëvendësueshëm i kësaj forcë politike. Por në këtë listë ka zero ndikim. Në kuadër të kësaj, shikojt me interes se kur do të siguroj më shumë vota, nëse elektorati vazhdo të jetë shumë i lidhur me Sali Berishën apo me Ulsin Bashkë? Brenda Partisë Demokratike nuk ka garë të brendshme, ka garë kush e kush të mbledh më shumë vota për të maksimalizuar fitoren dhe për të rrëzuar Elindën dhe Ramën.